الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، falënderimet i takojnë Allahut të madhruar, atë e falënderojmë për këtë ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, Allahu i madhruar njeriu e ka obliguar me disa ibadete, adhurime, disa mënyra se si ai duhet të shprehë për uljen dhe për kushtimin e vet ndaj Zotit të tij fuqiplot. E ato ibadete dhe adhurime janë të lloj-llojshme. Dhe ato më kryesore të pejtyne Allahu i ka bërë prej shtyllave të Islamit, e që shtylla e pestë e Islamit në realitet edhe nën kupton një prej ibadeteve më madhështore në Islam është haxhi. Haxhi është një shprehje kulmore e përuljes ndaj Allahut fuqiplot. Allahu e ka bërë obligim, po e ka bo obligim në rrethana të veçanta. Do thonë njeriun e rëndomt, njeriun e pafuqishëm, fizikisht ose materialisht, për me e kry këtë obligim e ka kursy, ndërsa atë që ka mundësi me e përballu e ka obligu. Allah i madhruar thot, Walillahi alen nasi hijjul bejti men istata'a i lejhi sebila, për hirë të Allahut është obligim mbi njerëzit që ta kryen haxhin, vizitën e Qabes, për atë që mundet me mri deri atje. Po them ndërun vllazën se Allahu i madhruar e ka obligu haxhin dhe e ka kushtëzu me mundësi. Pastaj prej mëshirës së tij është se e ka bë obligim vetëm një herë në jetë. I dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Ja juhën nasu, inë Allah e këtëbë alejkum ul haqë fe huqju, o ju njerës, Allahu a ka bo juve obligim haqin, andaj krye jeni ate. Njoni prej atyne që kanë qenë prezent e ka bo një pytje, ka thonë ja Rasul Allah, a qdo vjetë duhet të kryim haqin? Do thonë, e kanë ditë që haqi e ka një sezon në vetë. Do thonë, njëherë në vjetë, ma shumë smundësh me e kry, e i ka thonë, a qdo vjetë duhet të kryim haqin? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka heshtë, nuk i ka dhënë përgjigje. Ky tu menu që pejgamberi alajhi wasallam nuk dëgjoi e bën pyetjen edhe për herë dytë edhe për herë tretë. Dhe pas një heshtjeje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju tha sikur të kisha thonë po, vetëm një fjalë po më e thon, ju kish bëu obligim juve çdo vjet me kry haxhin e kërkosh për juve s'kish më e përballu. Andaj kur t'ju jap një përgjigje ose kur t'ju mësoj diçka, edhe heshti lën mirhat, mos më çoni matutje. Është shumë mëshirë e madhe të ndërun vllazën që Allahu, po them edhe për vendalit, atje është e papërballueshme sikur t'i shkon obligim haxhi çdo vit. Është një herë në jetë obligim, kush e kryen më shumë se një herë në jetë, gjithsesi i ka përfitimet e veta. Por ajo që duhet të kemi parasysh edhe të mësojmë është se haxhi për një mend është një përjetim jashtëzakonisht i madh. Edhe ka përfitimet shumëta. Para mendoni,
me shku njeriu edhe me e shfaq, me manifestu sakrificën kulmore. Mas shumë ti shka mundet njeri me sakrifiku për hirë të Allahut fuqiplot, është me e shpenzu pasunin e vetë edhe me e lodhë trupin e vetë. Këto e dim se në situatat veçanta dhe shumë emergjente, kërkohet kur njeri ka nevoj me bo luftë, për mbrojtjet vendit, për mbrojtjet fejsë e kështu me radhë. Mirë po në situatat paqës, që sështë kohë e luftës, atër haqë e zenë këtë vend. Zatën e kanë pytë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ka pytë bashkëshortja e ti Aisha radiallahu anha, ka thonë ja Resulallah, mu ma mërmendja se lufta në rrugën e Allahut është puna ma e madhe që njeriu mundet me e bo, i ka thonë oja Aisha për juve gratë puna ma e madhe dhe sakrifica ma e madhe është haqë. Për çfarë arsye? Për arsye se lufta është diçka emergjente që nuk preferohet përveç kur njeri s'ka rrugdalje. Ndërsa haxhin e kryen gjithmonë gjatë jetës së tij. Është ngërthim edhe përfshirje e të gjitha llojeve të ibadeteve ndaj Allahut fuqiplot. Tu fillu prej sinqeritetit. Tu fillu prej edukimit të vetvetes me virtytin e modestisë. Për arsye se kur shkohet atje edhe kur të bojnë të gjithë në një vend, qoftë qëndrimi i haxhilerëve në fushën e Arafatit, ose qoftë shkuarja e të gjithëve për të krytë tavafin rrëth qabës, edhe për të krytë disa obligime që janë pjesë e haxhit, aty nuk dalojnë njerëzit se kush prej tyne është me pozitë e kush është pa pozitë. Kush prej tyne është njeri i madhë e kush prej tyne është njeri i thjeshtë. Kush është i pasun e kush është i varfën. Absolutisht, madje as kush është i ditun e kush është i paditun. Të gjithë bëhen të barabart, anë të vërtet njeriu ka nevoj me përjetu kësi situatat ndër unë vlazën, për arsye se njeriu shpeshherë mashtrohet. Mashtrohet i pasuni me pasunin e vetë. Mashtrohet i dituni me diturin e vetë. Mashtrohet ai që është në pozitë gjithsesi me pozitën e vetë, i famshmi me famën e vetë, e kështu me radhë, madje nga njerë e vrejmës edhe njerëzit e varfën, edhe njerëzit e pafuqishëm nga njerë mashtrohen, hojën vetja në ujë, edhe u rritët mendja edhe bonë, ku e dhjën se qka, ndërsa njeri u shumë ka rëndësi edhe shumë ka nevoj me e njoftë vetën, po sa qërisht në relacion me Allahun fuqiplot. Për këtë arsye, haxhi pra, përveç që njeri u e dëshmon se është robi Allahut, dhe këto është në gjendje me e konfirmun të gjitha forma, edhe fizikisht, edhe materialisht, edhe duke u largu për familjes për një kohë caktume, edhe duke po sakrificat të ndryshme, po mbi të gjitha njeri u edukohet për me e përmirësu sjelljen e vetë në të gjitha rrafshet. E këto, haxhiu ka mundësi me e përjetu edhe me e pa me sytë e vetë, po edhe ne, ku do të qofshim, kemi nevoj për me apliku një jetën tonë. Pra kemi nevoj në relacion me Allahun fuqiplot me kultivu sinceritet të skajshëm. Në relacion me Allahun, me kultivu sinceritet të skajshëm. Punë që i bojmë me i bojmë vetëm për Allahun. Vetëm për hirë ti, askujt mos me i dhonë hisen ato punë. Allah i madhruar kur ka folë për haxhin, ka thonë, hunefa e lillahi gajra mushrikin e be, tjeni të pastër për Allahun edhe askujt mos i jep një hise në atë që i takon vetëm Allahut, por kjo gjithsesi nuk është veç për haxhilerët, edhe nuk është vetëm për haxhin, po në çdo gjatë që bëhet për Allahun, është vi e ku që mos me i dhonë hise dikuj tjetër përveç Allahut fuqiplot. Pastaj, është shumë e rëndësishme që njeriu, sikurse e kemi përmend edhe në situata tjera edhe në rrethana tjera, vazhdimisht me e përtri pendimin e vet të sinqert, me e përtri teubën e vet, nga se në përmjet ripërtrirjes së teubës, në përmjet pendimit të sinqert, neve do t'jemi në gjendje me u pajtu me Allahun fuqiplot, do t'jemi në gjendje me i përmirësu raportet tona me Allahun fuqiplot. Edhe ky përmirësim i raporteve na bën neve më të dashur tek Allahu. Edhe na bën neve kandidat më serioz që më na u rregullu punët e dunjas, po mbi të gjitha punët e ahiretit, ajo është fitoria më e madhe. Pra, po u dashka që se cili besimtar, kur të kryn namazin, agjerimin, kur të jep zeqatin, po edhe haxhin, në të vërtet me u vrejt të ndryshimit të kaj, me u vrejt ndryshimit të kaj, duke qenë se, sikur se na ka përgëzu pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, njeri u kur shkon haxh, përfiton një
zbardhje edhe një pastrim të dosjes së vetë. Para Allahut, nëse e kryen haxhin si duhet, do të thonë pastrohet tërsisht. Min haxhe, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, min haxhe felem yerfuth felem yefsuk. Raja min haxhihi ke yawmi waladathu umma. Ai i cili e kryen haxhin, pa po veprimet të ndyta dhe pa po skandale të ndryshme, kthehet i pastër prej gjunaheve sikur atë ditë që e ka lindë ndër nana. Në tjetër hadith përgëzon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el haxhul mabruru leysa lahu jazaa'un illa al janna. Haxhi i kryer si duhet, për te nuk ka shpërblim përveç të xhennetit. Pra haxhiu kur të kthehet prej haxhit nuk ban në asnjë mënyrë, nuk ban me thonë unë jam ai i moçmi. Do të me konë i ri, për arsye se Allahu ta ka dhonë mundësin me ju përgjigjë thirrjes së Allahut, ta ka dhonë mundësin me përfitu prej gjithatyne mirësive të Allahut, edhe ta ka dhonë mundësin me u pastru. Allahu po të thotë ti u rilinde sot, e kryve haxhe, u rilinde, u boni i pastër, kret në zero, kret i rije, mostuj unë jam a i maqme, edhe për një mendë mos rri a i maqme, po bonu ma i mirë, bonu ma i pastër, le të vrejnë edhe rrethi, edhe familja, edhe krejt kusht nje, le të vrejnë ndryshimin të këti, se haxhi, për një mendë në rrën lazën, kush e ka përjetu e din, e kush se ka përjetu, inshallah, Zoti i madhruar ja mundësan, haxhi është një shkundje e madhe, është një përjetim shumë i veçantë, është një shkundje e madhe që ka mundësi krejt gjunahet me të shkun, krejt këqijat, krejt ligat, krejt çka ke pas, e së dashtë me pas, krejt ato munden me ra edhe me u largu prej teje edhe ti me u pastru prej tyne. Është mundësia, po nëse dikush nuk dën, atëherë kërkush nuk i ka faj. Mbi të gjitha, atje mësohet sabri, për arsye se nuk i e vesti atje, këtu mund është me konë shumë i njofshëm, këtu mund është me pas shumë autoritet, këtu mund është me konë krye familjar, baba i shpis, krejt të rinë kom, krejt nderojnë, edhe kur të kthej është prapë thojnë haxhia mujtë a ullodhe që shje, mirë po atje kërkosh nuk nje, se atje krejtjen haxhilejë, edhe krejtjen babala, edhe krejtjen me pozita, kështu që tonë e trajtojnë vetën të barabartë, edhe këtu kultivohet ajo modestia cilën do të me e pas njeriu, e mbi të gjitha të ndërru vllazën, njeriu ka mundësi nëse dënë me nxjerrë prej vetës atë më të mirën në fushën e mirësjelljes, me u bojë sjellshëm. A realisht, na mendojmë që me shumë namazë, me shumë agjerim, po qoftë edhe me shumë zeqate, sadaka, po qoftë edhe me shumë haxhe, umre, shkohet në xhenet. Realisht këto çaj kena borx Allahut, ato s'diskutohen, s'kemi drejt me thonë, jo boni ma pak, jo kështu me radhë. Amo nuk ka diçka e cila e qënë njeriu në gjennet, ma me garanci, edhe ma lehtë, se sa mirë sjelja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk ka diçka që vjen maran në peshorën e veprave të mira, a për sto ka nevojnë besimtare. Nuk ka që vjen maran, se sa el khuluqul hasan, sjelja e mirë. Tash, krejtë të qka fola, nuk janë vesh për ata që kanë me shku në haqë si vjetë, ose në matë. Këto e në përse cilin prej neve. Nga se edhe na duke ndajt në shpijat tona, kemi mundësi me u bo haqji. Qysh? Po edhim shumë fjeshtë se me pas punë me Allahun është gjo e mirë, kur e dëshiron një punë të mirë, në pa mundësi për me e kry, Allahu ta jep shpërblimin e saj. Në pa mundësi për me e kry, Allahu ta jep shpërblimin e saj. Por në anën tjetër, nëse thamë se duhet me kultivu sinceritet, e devotshmëri, e me u pendu, e mirësjellje, e modesti, atëherë çdo njëri prej neve ka mundësi këto me i kry edhe të nejtë në shpi të vetë. Jo që ka mundësi, po kemi nevojë të gjithë në derun vlazën që për një mendë, si kurse e thojnë nga njëherë populli jonë, filoni është haxhi pashku në qabe. Këtë mirënjohje, këtë epitet nuk ja japin gjithkujt, gjithsesi. Ja u japin njerëzve të veçantë, njerëzve që për një mend janë shumë të mirë. Thot, është haxhi pashku në qabe. A njeri pashku në qabe zbohet haxhi, po e ka sjelljen e haxhiut. E qështu do të me u bo të gjithë ne, për arsye se fundja, krejt synojmë me shku në xhennet, e në xhennet nuk shkohet me ligësi, në xhennet nuk shkohet me trallti, në xhennet nuk shkohet me hipokrizi, me dyftyrësi, në xhennet nuk shkohet me sjellje të keqe.
Në xhenet nuk shkohet duke u rebelun dhe Allahut fuqi plot. Po në xhenet shkohet duke u përullja dhe u bindë ndaj ti, duke u sjellë mirë me krijesat e ti, duke u tregu të mëshirëshëm, duke ja ditë hallin vetës edhe duke e njohët vetën se për një mend, pa Allahun fuqi plot na nuk kemi ndonjë vlerë. Inshallah Zoti i madhruar atyne që janë udhëtar si vjet për haxh, Allahu ja u lehtëson, e ja u pranon, e inshallah shkojnë shnosh, e kthehen shnosh e mirë dhe neve na xhejnë mirë. E inshallah neve tjerëve që s'kemi pas fatin si vjet me shku, inshallah Zoti na mundson radhëve tjera. Veç një porosi e kam ndërun vllaza. Kush i ka punë dhe mundësi, mos e lëni për pleshni. Haxhin duhet me e kry derisa je i fortë dhe derisa je i kfjallt. Kush shkon e merr vesh këto çka po them. Kush s'ka shkuar ala mundet me mbesuar dhe duhet me mbesuar se të vërtetën po e flas, po veç me paramendu nga se haxhi me gjithatë përjetohet. Inshallah Zoti gjithmonë na afron kah e mira edhe na i mundson punë të mbarë edhe me qenë dëgjueshëm ndaj tij. E them këtë se dëgjuat dhe kërkoj falje prej Allahut për vetë edhe për ju, andaj ju kërkoni falje se Allahu është falës dhe mëshiruar. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Në rrëm lazëm, në përmjet haqët, si kurse edhe në përmjet gjitha i badeteve, adhurimeve tjera cilat ne i bajmë, synohën me u arrit dy gjana kryesora. E para me u madhnu edhe me u pranu zëtësia Allahut fuqiplot. Do thënë, në gjdo formë që Allahut ka kërku prej neve, ne duhet të regojmë gatishmërit skajshme për me e shprejt për ulljen edhe bindjen tonë. Nëse Zoti ka thonë faluni, ne do të falemi. Nëse ka thonë faluni 5 herë në ditë, ne do të falemi 5 herë në ditë. Nëse Allahu ka thonë agjeroni, do të agjerojmë. Po është dimën ose është verë, kjo pastaj për neve nuk ka rëndësi. Nëse Allahu ka thonë jepë zeqatin, ti që ki mundësi, do të shme edhonë. Nëse Allahu ka thonë shkon haqë, do të me shkun haqë. Pse? Tregojmë bindjen edhe për ulljen tonë dhe Allahu të fuqi plot. Vetë që shtonë praktikë, se mos me konë kështu mbetet vetë deklarative, themi la ilaha illallah me fjalë, në vepër kjo fjalë nuk gjon manifestim edhe mbetemi shumë të mangët. Dhe e dyta, i madhrojmë ato shenjtrit, ato gjonat cilat Allah i madhruar ka të regu se jenë të mëdha. E prej tyne, janë shenjtrit lojlojshme, ka shenjtrit kohës, si kurse është mujë Ramazanit, kohë e shenjtë. Dhe ditë që i pari Dhulhijxhës, kohë me vlerë të veçantë. Dita e Xhuma, kohë me vlerë të veçantë. Pastaj ka vende, çabja, xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kështu me radhë. Ka vepra të cilat konsiderohen shenjtëri të Allahut fuqiplot, po gjithashtu edhe ka respekt në njerëz, sikur se është shenjtëria e sjelljes së mirë me prindrit. Ose sikur se është shenjtëria e sjelljes së mirë me ata cilve u kemi hakja dhe u kemi borç. Po edhe me ata për cilët kemi përgjegjësi. Tash fëmijëve vetë njëri ndoshta nuk ju ka borxh respekt se në një farmyre ai imam, po edhe shenjtëria e sjelljes me butësi edhe me mëshirë vjen shprehje edhe këto. Me një fjalë, kur e respektojmë Allahun fuqiplot ashtu si duhet edhe si ai pret prej neve, s'ka dyshim se në të gjitha fushat do të bëhemi të mirë. Do të bëhemi të mirë edhe ndaj rrethit, edhe ndaj ambientit, jo thjesht vetëm ndaj xhallesave, po besimtari mundu me thonë lirisht se është ambientalisti më i mirë. Për shkak se nuk bën zullom, nuk bën fesad, nuk e ndot ambientin. Ai i cili nuk e ndot ambientin, ai nuk sillet keq as me krijesat e Allahut fuqiplot, por nikosisht nuk e harron edhe për uljen edhe bindjen ndaj krijuesit fuqiplot. Zoti i madhruar na mëshiroft gjithëve edhe na udhëzoft në rrugën e tij. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا للإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكا أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إله إلا الله محمد رسول الله.